Kampionati I shahut mes shkollave 9 vjeçare uli siparin e tij. Për 3 ditë me radhë garuan mes tyre në qendrën kulturore të fëmijëve Kujtimalia, nxënës të shkollave publike dhe jo publike të Shkodrës. Në ditën e 3 duelonin më të mirët e kategorive cikël I ulët dhe cikël I lartë për vajza dhe djem. Instruktori I shahut Bernard Leka vlerëson paraqitjen e pjesëmarrësve dhe thekson rëndësinë që ka ky organizim për traditën e Shkodrës në këtë lojë. Kampionati ka me shumë vlera, pa neshë shumë interesante. Sot është dita e tretë, kena më të mirë e shkollave, kena zgjerë nërës element pak më shumë, ideja ka kënë që fëmijët zhvillojnë që ne që sa më shumë, dhe më nësistit mojnë vlerën e vetë, po atë një kështisë traktohet me lojën e shahut. Për ta në qytetit ka një vlerë, sepse shahut është një lojë botërore, për e thamë dhe lojë shumë e vjetër, I ka që nuk kohës, a I lojë që këtu nuk ka hipokrizi, këtu gjithë është saktë. Aktivizimi sa më shumë fëmijëve në lojën e shahut është synimi kryesor I organizatorëve. Kë vit tregoj që niveli I nxënësve vjen duke u rrit, shkollat punojnë me elementin në shkollat e tyre, zhvillojnë kampionate shahut në shkollë, që është gjë e mirë, por edhe kushtet vijnë duke u përmirësu, si shtohet numri I fushave të shahut, ashtu edhe aktivitetet. Për ne ka rëndësi që fëmijët të aktivizohen sa më shumë në lojën e shahut, dhe normalisht do dorin element në cilësor. Ceremonia fituesve do të zhvillohet në ditët në vazhdim në Palatin e Sportit Qazim Dervishi.